Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut, Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Të nderuar teleshikues të televizionit Koha, mirë se vini në emisionin Mesazhe Ramazani 2025. Jemi në një xhami të veçantë në një natë të veçantë, jemi në xhaminë e Rinisë, në natën e 27 të muajit Ramazan, natën e Kadrit. Bashkëbisedimi jonë do të jetë me imamin e po kësaj xhamie, Hoxhë Ibrahim Alia, me të cilin do të bashkëbisedojmë për vlerën e natës së Kadrit. I nderuari Hoxhë, mirë se vini në emision. Mirë se ju gjeta. Atëherë, çka është nata e Kadrit? Zakonisht, në fillim, falenderojmë Allahun xhelle shanuhu ve xhelle xhelaluhu, i cili na e mundësoi t'i jetojmë këto ditë të muajit të Ramazanit dhe me lutje përsëri te Allahu xhelle shanuhu që të na i kishtë pranuar të gjitha ibadetet që janë ba gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit pasi jemi në ditën e 26 apo e presëm natën e 27 dhe zakonisht themi salatet selamet qofshin për Muhammedin alejhi salatu vesselam i cili na mësoi se si duhet ta jetojmë jetën në përgjithësi e netët e veçanta në veçanti. Ne sot gjendemi në një ditë të muajit të rëndomtë të Ramazanit, pra dita e 26, mirëpo ajo që na e bën të veçantë këto ditët, ose ne nata që do ta fillojmë sonte, pra nata e 27, e veçon këtë natë nga netët tjera të muajit të bekuar të Ramazanit. Çka është nata e Ramazanit, ajo që e bëni ju si pyetje, unë do të mundohem të jem më i shkurt, sepse të flasësh për natën e Kadrit, ose çka është nata e Kadrit, ka fjalë të shumta, sepse janë net të mëdhaja për të cilat Allahu xhelleshanuhu na ka treguar ose na ka mësuar me Kuran. Na i ka treguar këto net me Kuran. Për atë arsye, do mundohemi që të jemi sa ma të shkurt, sa ma të qartë për të kuptu teleshikuesit ose besimtarët se çka është nata e Kadrit. Do e ndaj definimin e natës së Kadrit në dy drejtime ose dy aspekte, në aspektin historik dhe në aspektin fetaro-shoqëror. Nëse ndalemi në histori se çka është nata e Kadrit, është një natë në të cilën Allahu xhelleshanuhu në muajin Ramazan bëni lidhjen e cila lidhje kishte një ndërprerje të gjatë mes qiellit dhe tokës. Pra, në natën e Kadrit zbriti edhe zbresa e fundit ose libri i fundit që kishte caktuar Allahu xhelleshanuhu për t'ia zbrit njerëzimit, domethënë nga Lauhi Mahfudhi në Bejtul Izze ose nga qielli i shtatë në qiellin e parë. Pra në këtë natë Allahu xhelleshanuhu bëni lidhshmërinë e përsëritshme, sepse kishte pas lidhshmëri mes qiellit dhe tokës në kohën e Musës alayhis salam, kishte pas lidhshmëri në kohën e Isës, kishte pas lidhshmëri edhe në kohën e pejgamberëve tjera, pejgamberëve tjerë, kishte një ndërprerje disa vjeçare dhe në këtë kohë, pra në natën e Kadrit, para 1400 viteve, Në momentin kur Muhamedi alejhi salatu ue selam i bën 40 vite, cakton Allahu xhelleshanuhu në këtë natë të Kadrit ta zbres librin e fundit të zbritur në në tokë, pra Kuranin, nga Lauhi Mahfudhi në Bejtul Izze. Pra aspekti historik i kësaj, ose çka është nata e Kadrit, në aspektin historik është lidhshmëria që bëni Allahu xhelleshanuhu mes qiellit dhe tokës me librën e fundit që kishte caktuar ta zbres për shoqërinë njerëzore. Ndërsa aspekti fetaro-shoqëror është se nata e Kadrit është natë e rahmetit. Allahu xhelleshanuhu lishon rahmet në natën e Kadrit, ai shlon në gjithë Ramazanin, ai shlon edhe në shumë net tjera. Megjithatë, rahmeti në natën e Kadrit është një rahmet i cili përfshin shumë besimtarë, ose mund të them gjithë besimtarët që i drejtohen Allahut xhelleshanuhu me lutje për falje, Allahu zbret rahmetin dhe i fal. Po ashtu do të ndaj edhe këtë mendim Nata e Kadrit në aspektin shoqëror, fetaro-shoqëror, është edhe nata në të cilën Allahu xhelleshanuhu cakton fatet e njerëzive për vitin, domethënë nga nata e Kadrit ose nga ky vit deri vitin e ardhshëm, sepse caktimet e njerëzive janë të shkruara prej ezelit, mirëpo kur vjen nata e Kadrit, Allahu xhelleshanuhu cakton kaderet e njerëzive se si duhet kenë fatin ose çfarë kaderi do të kesin për, për, përgjatë atij viti. Për atë arsye e, e ndajtëm se çka është nata e kadrit edhe në aspektin historik, edhe në aspektin fetaro-shoqëror, për arsye se çdo natë e madhe ose çdo ndodhi e madhe patjetër të ketë diçka që lidhet me aspektin historik, sepse sepse ajo çka e bën të madhe diçkain Patjetër se të kishte ndodhur diçka në të kaluarën. Ajo që e bën ma të madhe, ma të madhe e në cilën ne tash do të flasim edhe për vlerën e natës së Kadrit, është ajo që Allahu xhelleshanuhu me Kur'an e vlerëson këtë natë të Kadrit ashtu siç e përmendën edhe në Suretul Kadr. Pasi e kuptuam çfarë është nata e Kadrit, atëherë do të ketë edhe vlerë të madhe. Patjetër, patjetër. Në aspekt fetar, në aspekt fetar, islam, sendeve vlerë u japin ndodhitë. Sendeve, ose netëve, ndodhive u japin vlerë ajo që e bën atë të vlefshme. Natën e kadrit, e bën të vlefshme ajo që përmendëm më herët në aspektin historik se Allahu xhelleshanuhu caktoi në natën e Kadrit ta zbret Kuranin, të fillojë zbritja e Kuranit. Dijetarët kanë thënë kështu, çdo send që lidhet me Kuranin Allahu xhelleshanuhu e vlerëson. Në Suretul Kadër, për shembull, Allahu xhelleshanuhu tregon se në natën e Kadrit zbresin melajqet dhe me ta Xhebraili. E dallon Xhebrailin. Allahu e ka dallu Xhebrailin. A thua vallë pse? Sepse Xhebraili e pat për detyrë t'i sjellë shpalljen në tokë, e pat për detyrë ta sjellë Kuranin dhe lidhshmëria që i bëhet me Kuranin e bën diçka të veçantë. Muhamedi alejhi salatu ue selam u bë i veçantë sepse ishte prej pejgamberëve, më i zgjedhuri i pejgamberëve, sepse e pranoi Kuranin. Nata e Kadrit e merr vlerën e madhe sepse në të zbret Kurani nga Lauhi Mahfudhi në Bejtul Izze. Ndërsa Ajo që e bën më të madhe natën e Kadrit është ajo që e thashë përsëri në në potencimin e parë. Është shumë lehtë për ne hoxhallarët të flasëm për netët për të cilat ka treguar Allahu xhelleshanuhu në Kuran. Për natën e Kadrit Allahu zbriti sure për të. Zbriti sure për të. Tha inna enzelnahu fi lejletil Kadr. Ne me të vërtetë e zbritëm atë, pra Kuranin, në natën e Kadrit. E tha në një ajet tjetër në këtë sure, Lejletul Kadri khajrum min elfi shehr. Vlera e natës Kadrit s'ka kush mund ta vlerësojë më shumë se sa e ka vlerësuar vetë Allahu xhelleshanuhu në Kuran. Askush nuk mund të tregojë se sa është e madhe dhe çfarë vlere ka nata e katër, Kadrit përpos asaj që ka thënë Allahu xhelleshanuhu në Kuran. Çka ka thënë? Ne shpesh bëjmë gabim dhe themi se vlera e natës së Kadrit është sa me bë punë 83 viteve. Nuk ka thënë Allahu sa punët e 33 viteve, po ka thënë më shumë se 83 vite. Khajrum min elfi shehr. Pra vlera e natës së Kadrit është më shumë se sa 83 vite të bësh ibadet. Kjo ka një lidhshmëri edhe me me jetëgjatësinë e njerëzive që kanë jetu në kohët e mëparshme, ndërsa ne jetën e kemi të shkurt. Ummeti i Muhammedit alejhi salatu ves selam jetën e ka të shkurt. Allahu xhelleshanuhu ka dhënë mundësi që njeriu me pak vite të arrijë vlera të mëdhaja, me pak vite të bëjë Punë të pakta a vlerësohen, të vlerësohen shumë. Pra nata e Kadrit i jep një mundësi njeriut që me pak punë, me, me pak kohë të, te Allahu xhelleshanuhu të arrijë shumë e shumë sevape ose vlera të mëdhaja. Pra di, me, me, me dy ajete kuranore e vlerësojmë natën e Kadrit me atë që e ke vlerësu Allahu xhelleshanuhu, se është më e vlefshme se 1000 muaj, Dhe e dyta, përsëri ajeti kuranor thotë, Tenezzelul melaiketu war-ruhu fiha bi idhni rabbihim, në natën e Kadrit zbresën melaqet. Është nder për gjithë besimtarët. Ne melaqe për çdo herë kemi, për çdo herë kemi me ne. Nuk ka vend ku nuk ka melaqe, nuk ka njeri ku nuk i ka melaqe, që prezentojnë me ta, që shkrujnë, bëjnë detyrat, i kajnë i kryjnë obligimet e tyre, shënojnë çka bën njeriu. Nga shënimet që bëjnë melaqet formohet fletorja e veprimeve, formohet ajo për të cilën kur do të del njeriu para Allahut xheleshanuhu, do i thohet vetëm lexoje librin tënd, nuk ka nevojë askush t'ia lexojë librin vetë njeriut, ai vetë do e lexojë, sepse melaqet kanë shkrujt, në natën e katrit zbresën melaqet për t'u lutë për njerëzit. Kjo e bën natën e katrit shumë të madhe, se në këtë natë Domethënë zbresën melaqet dhe luten për njeriun. Melaqet luten për mu, luten për, për ti, luten për gjithë besimtarët. A ka nder ma të madh? A ka vlerë ma të madhe se kjo natë kur melaqet janë në shërbimin e njeriut? Pra zbresin dhe me ta krye melajke, melajkja, ku është Xhebraili, ai që e ka pru Kuranin, zbret dhe urojnë që ajo natë të jetë në selam, urojnë që ajo natë të jetë paqe. Nga e nxjerrim ose çfarë paqe kërkojnë melaqet? Kërkojnë që njerëzit të jenë të falur, njerëzit të jenë xhenetli, njerëzit besimtarët kur shkojnë para Allahut xhelleshanuhu të jenë të falur dhe Zoti t'u thotë urdhnoni hini në xhenetet e përgatitura për ju si besimtarë. Pra kjo është ka dhe shumë shumë momente tjera që mund të paraqesim atë çka e bën natën e katrit të vlefshme, por unë shfrytëzova dy ajete kuranore për të definu se si Allahu e ka ngrit këtë natë dhe e ka ba të vlefshme ose e ka ba ma të mirë se 1000 muaj. Kur është kjo natë dhe çka duhet të veprojë besimtari në këtë natë? Zakonisht ose nëse bëjmë lidhshmërinë e dy ajeteve kuranore, Inna enzelnahu fi lejletil kadër. Ne Kuranin e zbritëm në natën e kadrit. Dhe ajetin tjetër që ne e kemi tregu gjatë gjithë muajit të Ramazanit ose në fillim të ditëve të Ramazanit, shehru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Muaji i Ramazanit kush është muaji në të cilin Allahu xheleshanuhu e zbriti Kuranin, vijmë në përfundim se nata e kadrit patjetër patjetër të jetë në muajin e Ramazanit. Dhe besimtari e ka për obligim, ka për obligim nëse don ta takojë këtë natë të madhe, ose këtë natë në cilën veprat vlerësohen më shumë se 1000 muaj, duhet ta kërkojë në gjithë Ramazanin. Mirëpo, por çdo sen ka ajo e përgjithshmja, pastaj vijnë duke u konkretizu. Hadithet e Muhammedit alejhi salatu ve selam na e konkretizojnë ose praktika e Muhammedit alejhi salatu ve selam na e konkretizon. Domethënë Muhammedi alejhi salatu ve selam na ka tregu në hadithet e tij kërkojeni natën e kadrit në 10 ditëshin e fundit. Pra e para është se ajo gjendet në muajin Ramazan. Vjen konkretizimi se ajo është në 10 ditëshin e fundit. Ka hadithe tjera përsëri që na e konkretizojnë. Lypne atë në 10 në ditët tek të 10 ditëshit të fundit. Domethënë ne e kërkojmë në gjithë Ramazanin. Ne jemi ibadetxhi permanent gjatë muajit të Ramazanit, besimtari duhet të jetë kështu. Pastaj e e shton ibadetin e tij në 10 ditëshin e fundit. Ishte një traditë e mirë te shokët e Muhammedit alayhi salatu wassalam që duhet ta kthejmë përsëri ne, e sidomos në këto ditë kur netët e Ramazanit i kemi gjatë muajve të dimrit, ku nuk jemi shumë të lodhur me punët gjatë ditës, nuk kemi punë fizike shumë, që të aktivizohet edhe itikafi, qëndrimi në xhamia, sepse shtohet ibadeti edhe gjatë natës. E, Pejgamberi alejhi selam e konkretizoi natën e Kadrit duke qëndruar 10 ditëshin e fundit nëpër xhamia ose shokët e Muhamedit alejhi selam. Kërkimi i natës së Kadrit në netët tek 21-shën, 23-shën, 25-ën, 27-ën dhe 29-ën. Dhe hadithet e Muhamedit alejhi salatu vesselam me kalkulime të ndryshme kërkojeni natën e Kadrit në 27-ën natë të muajit të Ramazanit. Pra, nga e përgjithshmja vijmë te një e, përcaktim ose konkretizim në natën e Kadrit. Po nuk kanë ardhë në ujdi ose nuk ka bashkim mes dijetarëve se nata e Kadrit është në natën e 27. Edhe pse ne mundohemi ta kërkojmë atë. Por për ne është obligim që natën e Kadrit ta kërkojmë në muajin e Ramazanit, ta kërkojmë në komplet muajin e Ramazanit, ta kërkojmë në 10 ditëshin e fundit dhe ta kërkojmë në netët tek të 10 ditëshit të fundit. Unë do, do jap një vërejtje që ne e kemi bën si traditë, që nuk na takon dhe nuk është mirë. Nuk manifestohet nata e Kadrit. Ne si duket natën e Kadrit mundohemi ma shumë ta manifestojmë, ta jetojmë. Nata e Kadrit përjetohet, në natën e Kadrit ama është nata e Rahmetit, që ne duhet të kërkojmë falje te Allahu xheleshanu. Dhe nëse ne jemi e, gjatë muajit Ramazanit permanent ibadetxhi, nëse gjatë muajit Ramazanit permanent ne bëjmë sevape, gjatë muajit Ramazanit permanent kërkojmë falje te Allahu xheleshanu, në 10 ditëshin e fundit ose në natën e Kadrit duhet pak ta shtojmë. Domethënë, nëse netët tjera kemi bo një traditë të bëjmë dy reqat nafile ose namazin e teravisë ta falim dhe pas namazit teravisë që është një namaz i gjatë dhe mjafton për muajt e Ramazanit. Edhe kemi bo një traditë para syfyrit t'i bëjmë një dy reqat namaz për hir të muajit Ramazanit. Mjaftojnë. Nuk ka nevojë ne të konkretizohemi vetëm natën e Kadrit, ndoshta nuk do të flimë gjumë fare, se atë natë duhet ta kërkojmë natën e Kadrit, tamam vlerësojmë e pamë se vlera është e madhe. Megjithatë, Allahu vlerëson punën e paktë e të rregullt. Nuk do mund të ne, po themi kështu, të bëhemi të atillë që do të mundohemi të mashtrojmë veten, më thomë Allahun se nuk na gjan të themi kështu, të mashtrojmë veten me natën e Kadrit edhe natën e 28 nuk shkojmë xhami. Natën e 29 e, e, e kryem obligimin natën e Kadrit, na fali Allahu xheleshanu. Po unë jam i bindur se Allahu na ka falë në natën e Kadrit. Por ajo që jep rezultat se na ka falë Allahu xheleshanuhu dhe nuk jemi të ngarkum ne me mëkate, është vazhdimësia e punëve të mira që duhet të vazhdojmë edhe pas natës së Kadrit. Për atë arsye, është mirë ta largojmë idenë e bërjes së natës Kadrit ahenk, bërjen e natës së Kadrit festë, urimin e natës së Kadrit, s'ka nevojë ta urojmë natën e Kadrit. Natën e Kadrit ne duhet të lutemi. Na e mësoi Hazreti Aisha e pyeti Muhammedin alejhi salatu ve selam, o pejgamberi i Allahut, çka të bëjmë natën e Kadrit nëse mendojmë se sonte është nata e Kadrit? A e dini sa thjesht? A dini sa thjesht? Ia mësoi një dua, e cila dua, nëse ne e arrijmë atë dua, s'na duhet tjetër sen. Marr shkruajm kum ba kaq reqate, kum lexu kaq Kuran, kum ba kaq. Kuran kemi lexu tën muajin e Ramazanit. Kuran kemi lexu, jemi fal tën muajin e Ramazanit teravi. Ka 20 reqat plus pas jacije. I tha thuje këtë fjali, Allahumme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. O Allah, ti je falës. E don faljen, më fal mua. Nuk i tha bën falu tën natën. Shkurt, qartë. Shkurt, qartë, precis. Sepse çka na duhet? Çka duam ne? Prej natës Kadrit çka kërkon muslimani? Falje. Numër? Jo, falje. Me falje ta meritoj xhennetin. Këtë e mësoi Muhamedi ulu edhe kërkoje faljen te Allahu xheleshanuhu. Kjo mjafton. Unë nuk ndali nëse permanent ti lexon Kur'an. Lexon atë natë. Unë nuk them mos bën namaz nëse gjatë gjithë muajit Ramazan ke bën namaz, bën namaz. Por për hir të natës Kadrit shpeshtoa këtë lutje, dhash Zoti je nga falësit, atëherë nëse të ka falë Allahu, kjo është merita më e madhe që që mund të meritojë besimtari nga muaji Ramazanit, nga muaji Ramazanit dhe nga ajo që duhet të falet prej natës Kadrit. Do e përfundoj këtë, do e lë si, si mesazh. Me atë që erdh Muhammedi alejhi salatu ve selam t'u tregoje shokëve të tij, sahabëve se kur ish nata e Kadrit, dhe tregohet se një zënkë mes dy sahabëve, mes dy njerëzive, e bëri që Muhammedi alejhi salatu ve selam të harrojë se kur ishte nata e Kadrit. E harroi t'ju tregoj. Ishtë caktim prej Zotit xheleshanuhu, po është një mësim për ne, e që ne e kemi si problem dhe për atë arsye falje nuk na vijnë. Largoheni zënkave. Përderisa kemi zënka, përderisa kemi mosmarrëveshje, përderisa kemi probleme shoqërore, familjare, mes nesh, sado që të numërojmë dhe ta mbushim fletën tonë me ibadetet që kemi bërë muajin e Ramazanit, falje nuk na vijnë. E para që duhet të bëjmë, të largohemi zënkave, e dyta, nëse duam neve të na falë Allahu xheleshanuhu, ne t'i falim të tjerët. Nuk është fetare, nuk është e ndershme, nuk është e sinqertë. Ne të kërkojmë prej Zotit falje, a ne mos t'ia falim Enesit, Ibrahimit ose Hasanit. Nëse ne do të mbështetemi dhe të kërkojmë falje te Allahu, paraprakisht ne të thonë, o Allah, va kom falë gjithë besimtarëve. S'kajnë hak te une, o Allah falva, shti në xhennet. Atëherë Allahu do na falë neve dhe për hir faljes që ne e kemi bë, inshallah do na falë. Ama të bëhemi egoist, o Allah, dënoj ato që na kanë bën dëm neve, e falëm mu, kështu nuk shkon. Unë bëj lutje te Allahu xhelleshanuhu që Allahu të na e mundësojë ta jetojmë këtë natë, të jetë kjo nata e Kadrit, të na përgatitë që ne paraprakisht të jemi ne e, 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 ta meritojmë faljen, t'i falim të tjerët dhe nga nga nata e Kadrit, nga kjo falje, Allahu xhelleshanuhu të na mundësojë që ne të jemi njerëz tjerë, të jemi njerëz më të butë, të jemi njerëz ta kërkojmë tonën, po nga ajo rrugë që e meritojmë ta marrëm tonën. Ju faleminderit shumë, ishte nder t'ju kemi në emisionin tonë. Ju falenderojmë edhe për këta mesazhe kaq të bukura që na dhatë pikërisht në këtë natë të veçuar, në natën e Kadrit. Zoti t'ju jep jetë gjatë, shëndet dhe shumë suksese në misionin tuaj. Faleminderit nga ju. Allahu razi qoftë. Të nderuar teleshikues, ju urojmë agjërim të lehtë dhe të pranuar dhe ju falënderojmë që ishit me ne. Jemi në fund të emisionit, deri në takimin e radhës, Esselamu Alejkum wa Rahmetullahi wa Barakatuhu.